Jemi në kapitullin e veçorive më të rëndësishme të ehlusunetit dhe jemi tek veçoria e radhës. Prej veçorive më të rëndësishme të ehlusunetit është thirrja në rrugën e Allahut subhanahu wa taala, urdhërimi për të mirë dhe ndalimi nga e keqja. Lufta e drejtë në rrugën e Allahut, ringjallja e suneteve, vdekja e bidateve, kundërshtimi i çdo vepre të shpikur në fe dhe referimi në Kur'an dhe Sunet për çdo gjë të vogël apo të madhe në jetën e muslimanëve. Me një fjalë tjetër, pra, ehlusuneti i referohen dhe feja islame të këta është e gjallë. E gjallë, pra, urdhërojnë në të mirë si pasaj, ndalojnë nga e keqja si pasaj, e ringjallin fejën e vërtet, sunetin, e kundërshtojnë bidatin e cila imvishet fejës mirë, po nuk është prej saj, dhe kur kanë dë një mospajtim, apo kur kanë dë një gjykim në mes vete, i referohen Kur'anit dhe sunetit të Muhammedit a.s. Qoftë ajo vepër e vogël në sytë e njerëzve, apo qoftë ajo vepër e madhe. Pra, i referohen fesë Allahut subhanahu wa taala në çdo aspekt të jetës së tyre. Dhe udhëzimet e Allahut dhe të Muhammedit a.s. i kanë parasysh në çdo kohë dhe në çdo vend, duke u munduar kështu që t'ju përgjasojnë gjeneratave të para të muslimanve, të cilët u ngritën me islam dhe u bën shkak që ta përhapin këtë fe të Allahut subhanahu wa taala dhe ishin krenar me të dhe e sunduan botën duke vepruar sipas saj.